Bravo, vajza e bukur. Pra, po kemi një problem tjetër. Pra, Atje ku rruga është e Po si s'ta bukur. solle një gjë qefi o burri dhe zëmë, çmende. Do të bi sot në darkë, je në shtëpi sot në darkë pas emisionit? Të të bi një gjë qefi? Kam një këlysh të vogël, qeni, ma përgëdhej, xhan, xhan, xhan. A, po të rëmbë. Po pra po, atë do të bija, atë do të bija. Këlyshin e vogël të qenit. E, jo, jo, atë. Një kuti dhe një gjë që dridhet Që e lë brenda. tavolinë dhe fillon ecën vetë. Edhe di çfarë është? Ë, një Samsung i fundit me dridhje. Nga këto me... Me dridhje. Erdhi? Erdhi, erdhi, erdhi. Mi nderuar. Pra dhe aty ku rruga është e shtruar, të pastër, e mrekullueshme, e pastrohet. Pastrohet nga komuna. Bravo i Më qoftë thënë, është komunës. Rasti konkretisht është komuna e Farkës. Ju lumt Ë? komuna Farkës, ju lumt, ju E lumt, ju pastron. lumt. Dhe- Ju lumt, ju lumt... Pastruan që pastruan punëtorët e komunës. Që ju lumt, Që e kanë kuptuar shumë mirë. Kanë kuptuar shumë mirë që rruga duhet të jetë e e pastër. pastër, pa tapa, pa shishe, pa Pra, gjë, pra të mos jetë ambienti i pisë. Jo. Bukur. Jo Dhe çfarë pis, bëjnë? pastër, E, bravo. jo pis. Edhe çfarë bëjnë? I mblodhën plerat. I futën në një kamion, Shqipërinë e Që- mori turku i vu zjarr. Bravo, e, i vu zjarr që të jetë ambienti i pastër. Oh. Për ajrin mos e çaj fare kokën, nuk ka problem. Digje. Ej, digje dimre e qunom, aman digje, e shomire, e beqarite, e shomire, e ne dhatarite. Ha! He! Inshallah me trashkime që. Bravo, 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 ju lumtë. Tura, ta tura, da. E dhatë sinjalin me zjarr. Komuna Fark ja dha komunës Petrel. Komuna Petrel i bës. Jo, jo, një Po sekond. vinë turqit. Jo, një sekond. Pra, Farka e nezi flakën e vet. Po. Këtë që pe ti. E pa, e pa, e Edhe pa. imagjino, ke ble shtëpi ke liqeni artificial për ajër të pastër. Ai i pastër Tirana, Ah, na da mor, kënon çfarë që tjeje, ja. 2500 euro shtëpia ke kodrat e liqenit. S'po kërcet për ajrin, rrugët i do të pastra. Po. Ja, pesi bën rrugët, na. Gjam e bën rrugën. Ajri, të pastër flasim një ditë tjetër. Bravo dhe qoftë. Më fal. Pra, Më fal. komunës, një sekond. Më fal. Komunës i kërsyen naftë, ajo makina të shkote lart e poshtë. Disa harxhon ajo. Ah, I kërsyen naftë. I kërsyen Ko. Aha. Shoferi hëngri buk, Ah, mbushi barkun. Dëgjoj, fal. Mi nderuar, ishte gjithçka për sonte. Vajza, Po ta? ashtu, të bukur Se se qeni, Libra me ato ndoshta syzet, libra. Se ju libra keni, këpuc keni, pse s'mësoni? Pse s'mësoni? mo, Pse s'mësoni? Çfarë ju mungon juve? Çfarë ju mungon? Unë për shembull kur ma bënte mësuesja këtë pyetje, di ç'i thoja? Ah. Se vinte mama ime thoshte, po në moj hyrje, po nuk mëson moj, nuk mëson, po nuk do moj, nuk do, nuk do. Se di, edhe unë që me mendje mendoja, po nuk di moj, jo se nuk, nuk kuptoj asgjë. Po nuk mund. Nuk mundë, nuk e kuptoj moj, nuk e kuptoj. Unë Po për rrife vete- moj, rrife, rrife, unë për rrife, vete- Unë për rrife. vete po iki ti ri po deshe. Erdha dhe unë një Jo, jo, sekond. një sekond, një sekond. Goca, e dini vetë ju, ë? Fikni dritat, Drite. çelsin derës, mos lini kondicionerin ndezur. Driti, Po, vajzat. çfarë,